Nuk ka synim që s'ka arritje, por menjëherë u tërhoqa. Nuk ka problem që s'ka rrugëzgjidhje, por sa duhet nuk u përpoqa. Nuk ka zhgënjim që s'ka rifillim, por menjëherë u dorëzova. Nuk ka sëmundje që s'ka shërim, por sa duhet nuk kërkova. Nuk ka gabim që s'ka kompensim, por pendimin vetes nuk ia lejova. Më fal mua, o Zoti im, për padurimin e u ankova, e pashë veten si viktimë, e mjerimin e përndoqa. Në strofkën e mjerimit gjeta strehim, e pre e hienave u bëra. Më fal mua, o Zoti im, për padurimin e u ankova, në urtësinë tënde nuk ka asnjë dyshim, se çfarë fshihet nëpër sprova. Jeta e gjithkujt nga ne, në lutjen e Junusit përplaset, në errësirën e kësaj jete mëshira e Allahut e vetmja portë drite që hapet. T'i kthehemi Atij me pendim e dua, se mëshira e Tij fund nuk ka. Ja Allah ja Rahman, ja Dhul Xhelal wal Ikram, që na bekove me Ramazan. Në këto ditë të bekuara, për lutje të pranuara, më shumë se kurrë nevojë unë kam.